E qartë, mirë, zotë Aziri, për ta mbyllur, ndërkohë LDK ka kërkuar dhe zgjedhje të parakoshme të përgjithshme, është kjo një kërkesë e duhur në kohën e duhur apo vështirëson edhe pozitat e Kosovës tashmë? Nuk mund të mendoj se tashmë Kosova e ka pozicionet e vështirësuara. Ti kemi pasur deklarime nga partitë opozitare që kërkojnë zgjedhje të parakoshme, kanë marrë edhe të ashtu quajturat masat nga ana e tyre, ku kanë ndërprerë çdo komunikim zyrtar me kryeministrin e Kosovës dhe me presidentin e Kosovës, si dhe kanë paralajmëruar se nuk do të votojnë asnjë nismë ligjore në kuvendin e Kosovës, si një presion që qeveria tashmë të reflektoj dhe më ata e shojnë si zgjedhje apo dalin nga kjo krizë në cilën është futur Kosova përmes zgjedhjeve të parakoshme parlamentare. Dhe tani mund themi se kemi një presion opozitor, një presion që ndoshta për mendimin tim është i vonuar, por si thonë, më mirë vonë se kurë.